Një pyetje për zotin Juncker. Kryeministri e shprehu qartë që presim rezultatet e vetingut, ndërkohë dhe me zhvillimet e fundit në drejtësi, kryesisht në prokurorinë e përgjithshme, janë rihapur disa çështje. Po hetohen ish zyrtari, ish ministra, deputet. A do të mjaftojnë këto për ju bindur ju që të bëni pikërisht këtë rekomandim të qartë nga ana e Komisionit Evropian për Shqipërinë dhe nga eksperienca juaj? Pas një rekomandimi të qartë nga Komisioni Evropian, a mund të ketë dyshime nga vendet anëtare në qershor? Écoutez, c'est trois questions en une. Pour ce qui est du vetting, ça veut vetting qu'on constatoi ces processus është duke u zhvilluar. Dhe po jep rezultate mbreslënse. Ajo që do të donim dhe ne jemi të siguruar nga ato që na tha kryeministri, që ky proces vettingu do të vazhdoj dhe më tan muajt prill kur komisioni do të botoj materialin në lidhje me shtetet kandidate për antarësimin në bashkimin evropian. Pastaj ka raste që interesojnë opinionit publik shqiptar që mund të ndikojnë në këtë lloj diskursesh, por mendoj që i takon drejtësisë shqiptare të bëj punën e saj. Dhe besoj që drejtësia shqiptare do ta bëj punën e saj. Nuk më takon mua të them kush është fajtor dhe kush nuk është. Ka një sistem gjyqësor që funksionon gjithnjë e më mirë në Shqipëri. Dhe ky sistem është mjaft i fortë për të zgjidhur rastet që u përmendni. Për sa i përket vendeve anëtare, është shumë e vështirë të japësh një gjykim final përfundimtar për secilin nga vendet anëtare. Kam tashmë një përvojë të gjatë në këtë çështje. Kam kryesuar Komisionin Evropian në 97-ën. Që hapi bashkimin drejt Evropës, bashkimin e vendeve të lindjes, drejt Evropës perëndimore, kam marrë pjesë në shkrimin e traktateve të antarësimit me Rumaninë, me Bullgarinë, me Kroacinë. Dhe gjatë këtij rrugtimi të gjatë, kam mësuar të bëj dallime ndërmjet proceseve nervoze dhe atyre që zhvillohen më qetë. Shumë faleminderit të gjithëve për praninë tuaj, edhe njëherë një njohje për presidentin dhe delegacionin e tij, komisionerin Han padyshim që është pjesë e delegacionit për vizitën e tyre këtu në Shqipëri dhe puna jonë do të vazhdojë për ditë deri në sekondën e fundit përpara mbledhjes për të vendosur rekomandimin. Oui, merci, bonsoir. I'm hungry.